Ti, më fale, qa ke që, se po më thojnë njerëzit, ose unë s'po të ndjek, qa ke që përmend fëmijët e mi akoma, Nuk i nga përmend. një orë? Unë kam prit. Unë do them fal, se unë Ke jam një orë, fëmija, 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 Jo, te man me gojë fëmijët. Jo, unë nuk kam prek. Ka ma në Po përgojë. po preka unë fëmijët e ty, më vrat Ti më zotin the, mu ty s'të duan fëmijët e tuja, ma the këtë fjalë? A ma Nuk the e këtë fjalë? Mbarova mendimin, thash ty me këtë mama që kej, se thash me këtë mam që është Shuada, kur do ritën këta Jo, nuk e fëmijë, the gjatë, ty s'të duan fëmijët e tuaj, më the mu. Ne, kur do ritën fëmijët Ta më theti thash, jo, kur do ritën fëmijët thash, nuk të do duan. Se Jo, ti nuk e femër i zgjate. ndyrë. Nuk, mos e zgjat shumë, ti the, Prit, ty s'të e duan fëmijët kam e mi, screen, fëmijët e e tuaj. kam Atëherë, screen record, e kam screen record live-in, do ta nis në post, Mirë, do ta ti kushit më thush mu këtë fjalë. Unë mos preka mund me këtë fjalë që thu. Ty s'do të duan fëmijët e tuaj. Di, prit pak, di ti qa kam kaluar unë. Një njeri, Ti kam kaluar mër ti. di Si ti mund qa t'i kam thush ti një kaluar unë, më nëne, the si s'të duan pedofil, fëmijët e u tuaj. preka me të llafin, e di qa mendim bera unë me atë llafin që bere tani. Nuk që në më the- interesojnë, boll u viktimizove, e, boll A, shpike, vërtet. boll Vërtet, rrejte, them. po, je. Pse u fiksuar me tani për fëmijë? viktimizimit. E Boll, ti u preke për fëmijët, i shava unë fëmijët. I kam sharë unë se një duan herë fëmijët. fëmijët. Vërtet, më vrap Zoti sot, i kam sharë unë fëmijët e ty. Nuk Vetëm thash të që kam ke sharë, jo, nuk prekur, thash që ke sharë. vetëm të kam prekur, kam thënë, ke dekaduar, ke gatuar për fëmijët, ku i ke fëmijët? Janë në rrugëve fëmijët. Po, Këtë kam thënë. drejt. Si, pastaj, mirë, okej, the këtë, po si më the pastaj të ka shi arabi fëmijët? Jo. Pedofil thash, është arabi jot, që hin, Qin ke qin? Fëmi, jo unë. Kështu ta ktheva. Mos ve fjalët e goja ime si do ti. Fëmi. Fëmi. Unë pse të jam pedofil dhe arabi jot nuk të e... Pse nuk të e Moti, apo flasim unë dhe ty, pse fut njerëz tjerë në mes? Unë me Arabin kam 4 muaj që jam da. Çfarë Arabi thuti? Po. Arabin fëmijët e mi nuk e kam taku ndonjëherë. Ku do më gjuash ti, këtu Ti do mos të më gjuaj edhe thush unë. ti të ka shi Arabi fëmijët. Ti pse të më thosh një njeri të ishte të live-i edhe gjovi atë fjalën tënde që je i famshe, ke publikun të madh nga mua, më plasi kari për mua. Ke 1000 veta brenda, je 35, je mama, ke dy fëmijë. Po përësit këtë fjalë në publikun pedofil. Lere pederast që më flasin të gjithë. Po, Pedofil. për më thu këto E fjalë, di që po. do me thënë pedofil, ai që Po ti e di që do me fëmijë. thënë të më qimu Arabi fëmijët e mi? Jo, nuk Gotën thash. 7 vjeçe, o të shuni 11 vjeç. Jo, më fal. Çun, çupa, goca, shpirt, nuk thash unë kështu, thash pedofil është arabi jot që hin fëmijët. Jo unë, atë thash. Po, se qin fëmijët, po si mund të thush që qi fëmijët? Si më qi fëmijët, mër? Jo fëmijët e ty, fëmijët. Unë pse të jam pedofil? Unë pse të jam pedofil? Fëmijët, kështu, fëmijët, jo fëmijët e ty. Nuk ka kam mër ti? prekur fëmijët e ty, mos ve fjalët e goja ime. kujt, mër Nuk ti? kam thënë. Nuk kam thënë. Unë Fëmijët pse e të kujt, jam mër ti? Kujt? Kështu, fëmijët. Ne, po, pedofil qa është? Që u preke ti? Qa do me thënë pedofil? Mër ti, or djalë. Ti, kur më prek familjen time, ti, unë familja ime janë fëmijët e mi, kur më prek ti familjen time, unë bom Tërbohesh? gjithë. Tërbom, Se normal që tërbom, normal që tërbom, Se? si kam pjedhun, i kam rritun, e po i rrisun. Tërbom, Se edhe u mund të them, tërbohesh? unë për ata mund të vras, edhe mund të vras. Mund të vras. Kjo fjalë nuk është asi gjo. Asi gjo. Unë për fëmijët e mi mund të vras. E di, po ishte në një njeri, do ta them me, një njeri këtu brenda që u prek me atë llafin, e di që vajti e vra vetën, e di çfarë do me thënë. E di si vra ta them vetën? në greqit, po, Po, e mos di, ta vras vetën greqisht, unë? greqisht Sa ta më them thotë në greqisht, Apo ta greqisht kishin ta arabi them. fëmin. Unë mos ta vras Greqisht, vetën e unë. di si thuhet, autoktonia thuhet. Unë mos ta vras vetën Do se mësosh. babën e nonën. I kam sharë unë babin nenën tende, e kam thënë të kanë lanë rrugëve. E, unë kam edukat, o çupe. Ti do mësosh mua me edukat, jo unë ty. Po edukat e ke ti. Ti do më mësosh mua Po edukat e ke ti, re. Zjo, Unë do të mësoj ty edukat se s'ke nonë e babë ti të më mësu edukat ty? se je i madh, je i madhe, pandaj. S'ke nonë e babë ti që të mësojnë edukatën, unë do të mësoj ty? Ti, Unë do të mësoj ty edukatën, kush jam unë? Ty? Nona jote jam unë. Kështu po them, kështu vete llafi, po them. Shoku. Jo, po them kështu. O shoku, mos përmend kalamajt fëmijët e botës, e, kanë babë Ti këto. mos përmend Kanë babë, e, llafe, mund të vi baba këtyrve me të shirot, e, mos i përmend fëmijët e botës, e. Edhe ti mos Mos i përmend fëmijët e botës, mër, si mund të thush si fjala aq të rëndë, mër? Qa thash unë të rend? Ishte rend llafi im na llafi jot. Qa tha? Qa po thot tani, nuk kuptoj unë qa beta. Ishe rëndë, ua. Ti nuk arrin me kuptu aq të rëndë isha i fjalë, ti nuk arrin ta kuptosh. Qa thash unë për vajzën? Ti nuk e kupton Qa thash unë gabimin për tënd, vajzën ky dhe është për problemi. çunin? Komentoni pak qa thash unë për vajzën e mos veni. Se që ato ty nuk të dun, kanë turp që të kanë Po, nënë, atë e thash, plus se vërtet. për Arabin që të ka qi fëmijët. Jo, Te ke thonë, dy gjëra ke thonë. Jo. Dy. E, do ta Mos e nis ndro, videot mos e e ndro, kamerës. Granda, E, mos e jo, nuk e ndroj. Jo. E screen record videon e live-it, e kam screen record, do ta dëgjojmë bashk pastaj, do ta dëgjojmë bashk pastaj, do ta dëgjojmë pas pastaj, edhe do shikojmë, thash unë që Arabi është pedofili edhe qind fëmijët e ty. Thash që Arabi është pedofil edhe qind fëmijë, thash. Jo fëmijët e ty. Mos ma be kështu biftek. Mi. Ti ka qi fëmijët, ke thonë, ti ka qi fëmijët. Ti ka qi fëmijët, po hec e di unë si fleti, po hec. E, Ti ka qi fëmijët, hajde, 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 vërtet, malaka, do hajde. ta se pranoj t'jap lojën, unë ty, dua të po thosh, më fal te publiku, jo për mua, më plasi kari për mua, më fal te publiku jot edhe te publiku. Jo te mua, Unë kërkoj jo, falje qa po ty. them. Jo, Unë qa po ty të them. bësh ty në fytyrë. Pu! E jo të kërkoj falje. Jo për mua, më plasi në kari për fytyrë edhe mua, të te dhjes në publiku jo, te fytyrë. publiku im po them. Po thu se kam nevojë për lojtar, kam nevojë për lojtar. Kam Ah, nevojë për lojtar. Do thosh për falje një te thonë se publiku s'ka jot edhe pranuar. te publiku im. Tashi, do me hap lojën apo do me hik? Unë të kërkoj falje ty. O çun, o E, goc. O hap lojën O ose hik po goc, të them. tha shumë te mua, te publiku jote dhe te imja të kërkosh falje. Ate thash. Unë të kërkoj falje, mu po mu fendon kalamojt këtu të kërkoj edhe falje? Ku mi nona jem? O shpirt, o zemër, o zemër. Thash Hajde, te hajde, publiku jote dhe te publiku im të thosh falje, po kishte prekur në një. Ishalla do bosh, unë ta uroj të bosh prindër Vërtet. një ditë. Unë ta uroj. Që ta kuptosh gabimin tat, ta kuptosh gabimin tat. Ta kuptosh. Mirë, do bëhem. Ta do uroj bëhem të në një ditë. bosh. Okej? Zoti inshallah. Edhe që do me Inshallah thënë bosh. kjo? Faleminderit o Konstantin. Hiq se nuk kupton gabimet e tuaja ti. Kjo këtë do me thonë. Këtë do me thonë. Se unë jam njeri, nuk jam kafsh, unë thash falje, te publiku po thash na një jenë të ndyrur. Jo, te Ti tyja do kërkosh mu falje, e, mua, qa publik kari thuti mër? Qa publik kari mër? Pse fëmijët e publikut janë këto? Qa publik kari thuti re? O shoku, mu po më prekën kalamajt për ditë, ore, e. Ti Mu. nuk je Qa publiku nuk, po thuti, re? Nuk di asgjë për mua, qa kam kaluar unë që të prekëm atë llafin. Nuk plasi kari dhe Kujt mua për intereson, fëmijët gjithë kena ty, kalu atë. një jetë, mërti. Të thjesht, më plasi kari. Nuk na intereson qa ke kalu ti në jetë. Nuk na intereson. Gjithë jena rraf, gjithë na kanë rraf, gjithë na kanë bulizu, gjithë na kanë bo. Mos si bo viktimizim, se me mua nuk ecën. E, Me mua nuk trupi, nuk është i tjetri, është i imi, trupi e jote, trupi jote është i joti, trupi e Maries është i Maries, trupi është i imi. Mirë, Edhe? Nuk vazhdoj më. Ma mirë mos vazhdosh. A, ky internet sonde më nxiu jetën. E di s'kam internet mirë. Më ngec. Po, se po i shku njerëzit tu, fjalët që ke përdor. Nuk më ha kari për fëmijët e tuaj. Po, atë thash. Të thash, derisa shan mu, sa mbulizon mu, nuk e kam problem. Nuk më ha kari për fëmijët e tuaj. Po janë kalamaj, e, si mund të flasësh kështu për një fëmijë? Si Të thash, për ti si derisa flet mundesh- për mu, ti si qiro. mundesh të flasësh, Po kur ti si flet për mundesh të një fëmijë. flasësh, ti si mundesh të flasësh për ato kalamaj që i kanë hir ata pedofil. He? Si mundesh? Çfarë? Ma fos. Si mund? He? Nuk e kuptova. Nuk di qa do më the, nuk di qa të flasësh tani. He, thoj. Me atë llafin që the ti, nuk kuptove vërtet, nuk kuptove vërtet, u preke tani. Po ke merituar atë fjalë, more, ke merituar atë fjalën, e. U preke tani E ke merituar atë fjalën. Kush më prek fëmijët? U preke tani. Kush më prek mu fëmijët është pedofil manjak. Kush më prek e fëmijët? Fjala më e vogël është pedofil dhe manjak. Kush e prek fëmijën? Edhe kush të gjuen ty, është pedofil. Qa? Qa është kam brapa kokës? Nuk e kuptova. Kush është pedofil? Ta rregullosh internet? Kush më gjuen mu? Nda ta rregullosh internet, të rregullosh internet mos të ngec, të dëgjosh mirë. Ke nevojë për lojtar tani, los. Faleminderit, Konstantino. Nuk e kuptova pra kush të gjun ty është pedofil. Kush është pedofil? Konstantino po gjun ke unë? Nuk tha shumë gjë për Konstantinon. Mirë të bëj. Ke nevojë për Ai po lek. gjun ke unë, kush po gjun? Ke nevojë për lek, ke dy fëmijë të rrisë. Atë Po ai po gjun ke unë pra, kush po gjun ke ty është pedofil, kush po gjun ke unë? Mirë. Nuk e kuptova unë. O Konstantino. Nuk e kuptova, tha kush po gjun ke ty, tha është pedofil. Se kuptova. Qa do me thonë kjo fjalë? Kush po gjun ke ty është pedofil. Nuk e kuptova pra. Qa do me thonë? Jo, nuk dal, nuk dal. Konstantino më gjuri edhe pa ty mos e vrit menjën. Do me dal, s'do me dal, bo qa dush. Mund ta di për ke kish atë fjalën, kush po gjun ty është pedofil? Se po pysi njerëzit. Se vetëm Konstantino është të gjujt. Nuk thash unë diçka për Konstantinën. Thash mirë ben, ki kef dy fëmijë edhe për gjujnë. Je gjyna. Kush u prek Po ma pse e the atë fjalë? Kush u prek ma të llafin që thash, nuk është problemi im. Të vete në doktor, ta shikoj. Meri, faleminderit shumë. Vazhdoni pak like, vazhdoni. 1000 veta këtu e jeni futur për dram. O Gjona, o shpirt, faleminderit shumë. Rud Zoti, faleminderit. Faleminderit shumë. Γιατί φοράω στέμα, γιατί είμαι μια κλαμμένη πριγκίπισσα, γι' αυτό φοράω στέμα. Jam queen duke qarë, pandaj. E di, Sunshine, e di, e kuptova. Unë nuk u linda dje. E, Alfa, faleminderit shumë o shpirt. Unë nuk u linda dje. O shpirt, faleminderit shumë. Të rujt Zoti. Nuk u linda dje unë. Njeri si puni Shuadës e ka mësuar unë. Të gishtat. A, ashtu, ë? O faji im se ça nxjerr ti nga goja? Se ça nxjerr ti nga goja? Nuk kam fajin unë, lene Suada, Suada. Mati llafët e tuja. Eliana edhe unë jam prek o zemra. Si thua, e jo veç una. Si thua? Se Airbnb me mano. Faleminderit Alfa, faleminderit shumë o shpirt. Konstantino, faleminderit. Buci, Toni, faleminderit. Melisa. O, Konstantino. Faleminderit. Konstantino çfarë problem ka me mua tani? Faleminderit shumë o shpirt, faleminderit. E? E pranon atë fjalë. Prit pa, nuk jam, e, prit, prit. Ta do llafoshës që kam unë xhelozi dhe inat, më plasi kari, lekta tit janë. E, pranon ai atë fjalën, atë fjalën që the, pedofil, e pranon. Konstantino thosh, ta të thash 1000 herë mos fol për fëmijët, thot. Të kam thonë 1 milion herë, thot. Α, και να με λέει παιδόφιλο εμένα και παιδαρεστή είναι ωραίο. Ε? Είναι Po normal πάρα ta πολύ. thash mase më përmene fëmijët e mi. Dhe në fjalën pedofil, normale, unë të vras për fëmijët e mi. Jo pedofil të them, po të qi ropt. Jo pedofil me thonë, po të qi motrën. Vazhdo, vazhdo, Mos vazhdo. mi Nxjerr përmend fytyrën. kalamajt se të qiro. Mos mi përmend, merru me sa do, mua. sa do gjyhesh ti te mua, do prekësh mua, do të prek unë aty që të dhem bytha, aty që do dhem bytha, aty do të prek edhe unë. Kështu do. Nuk kuptova? E sot nuk kupton asgjë, o shpirt. Nuk kupton Kuptoj asgjë. se flet me kode. Flet me kode, prandaj fol troç. Ah, me kode. E je, ti je, nuk je budalla, ti nuk je Fol me budalla. kode, fol troç, fol O troç. shpirt, o shpirt, nuk je budalla, që je i zgjuar. Mos ke merak. Jo, nuk kuptoj sot, jam e hutume sot se nuk e pres disa gjëra. Po, i pres, Ah, i pres. Më shpjego, shpjegoje troç. Mos ke merak. Qa ke? Ti për lek, po ofendon mua dhe fëmijët e mi për lek. A kupto ti? Ti për 50, për 100 euro, po më prek mu me fëmijët e mi. Erdhi Edhe unë ty s'mund të Konstantino them te mua. pedofil. Unë ty mos të them pedofil. Erdhi Kostadinua, erdhi restoranti, erdhën të gjithë se nuk të do asnjeri, e i përmend në goj, nuk mbarova, prit, i përmend në goj, e je shumë shpirti zez, i përmend në Je ti je shpirt zez. Shpirti Ti doje zez. me mul poshtë mu. Ke një mendim, e unë e kam kuptuar atë mendimin që ke, nuk do ta kapësh atë mendimin me mua. Atë Restorante mos e ki merak, se restorante erdhi se nuk e qiva në privat. Restorante mos e vrit minjën ti. Restorante me dash unë e marr që nesër restorantin. Okej? Bile s'kam për ta marrë në telefon. Me që jemi, do ta marr në telefon se Mirë, mos mirë vi të më besh. 3, 4, E 5, marr në telefon. Okej. 4, 5, 6 ditë e mua është. Konstantino vet ka ardhë sepse ti më ke prek fëmijët. Po. Të prekësh fëmijët është krim. Ku i preka fëmijët, e do t'i themi private me Konstantino pastaj. Për ditë, për ditë, për ditë i ke prek. Plasi kari mua për lek që dëgjojnë ty, edhe te mua ka gjojtur. Respekt, faleminderit shumë. E, kush ka lek, nuk do me then, do hi, ca do ai, ta them edhe kështu. Ç'lidhe ka kashim aty? Tani po Okej, flas janë me lekë kohë, e veta, bon tani çka po don ai, flas, e. se, prit pak, Kush prit pak, je ti që kush t'japi ka llogari, lek, ai? prit Kush pak, je ti? kush ka lek, nuk do, e, ma beri koment për fëmijët, edhe i ktheva përgjigjen, i thash, e pranon këtë llafin që më tha pedofil, di ai, di ti, din këta këtu qa kam kaluar unë. Këte Po ku ti plasi, llaf, këte llaf që është i vështirë, është i keq shumë, e thena Është i keq të më thush edhe mu s'më duan fëmijët. Është shumë i keq. Është shumë i Nuk të keq. duan! Është shumë i keq. Edhe kjo është shumë e keqe, më vje keq. E ke merituar të fjalën, e ke meritu. E ke meritu të gjithën. Se të ha goja mut. Fillo mos ha mut, që mos ta them unë këtë fjalë. Sa herë ti në përmenësh fëmijët e mi, unë ty do të degjeneroj. Do të Edhe unë. degjeneroj. Ti s'më the i herë mu si i ke kalamajt. Nuk më thuj herë si i ke fëmijët. Po vetëm të më thonë nuk të dun, ja Ja qa je shtif. për mua? Se Kam qa je turp, ti? kanë Qa je kështu. ti për mua? Qa je ti për mua? Si qa jam? Nuk, unë nuk jam askushi. Unë nuk jam askushi, në rregull, në rregull. Po vese, ma mirë thuj si i ke fëmijët, ç'a të kushton i fjalë Kam të mirë? thënë, si e Po të thush, kalove, nuk të kam dun. thënë, Nuk të si dun, je, nuk të dun. Kush je si ti të më je, thosh mos të dun? je tër ditën, tër natën Kush duke je? qarë në një live, më ben mute, më Qaj ben normale, po qaj, se kam depresionet e mia, qa ke ti? Më kem, Kam problemet e mia unë. Më ben mute, faleminderit krejt çunat gocat që më faleminderit shumë. Më ben mute, po flet vetëm, unë më rin si mute, ke nevojë për lojtar, ke nevojë për lek, ke nevojë për kështu, ke nevojë për kar, do burr, do kështu. Prit pak, pse do pyet unë, pse do pyes unë qa po bën fëmijët? Qa jam unë? Babaja tit jam unë, burri jot jam. Nuk je askushi mor ti, po ke mundësi me mos me përmen? A ke mundësi mor ti? A ke mundësi mos përmenësh familjen time, fëmijët e mi, sidomos? Mos me i përmen mor ti, nuk ta kam për borxh me ngju ty për ditë, të thonë. Nuk të dun, nuk je nën, nuk të dun. A ke mundësi, o shok, kush je ti? Edhe ti, Kush kur je ti? thot, Fëmijët e mi janë shumë të lumtur, çfarë problemi ke ti me? Edhe ti, kur thot gjithmonë, jep edhe rast, ai mama jot nuk të do, prandaj Edhe ti je po kurvë. Jo, unë familjen ta përmend kur ti ma përmend fëmijët, unë të përmend familjen. Kur ti më përmend fëmijët, normale që ta shajnë nonën e babën, qa tjetë. Qa tjetë, lista dasmës, qa tjetë. Është normale. Ti për ditë mi përmend kalamajt. Ai djali jot ka probleme, goca jote s'të don, ky s'të don, po djali im ka probleme, po. Ku është problemi jot? Thash Ku është unë që ka djali jot probleme, kur e thash Po, unë? e traumatizove djalin, e bone kështu, po. Qa nuk thu, qa Ti nuk vetë del, ti vetë Kush i del. ma men? O i ndyrë njeri, ti vetë del te live e po thot në mësimet, unë i shoh Po, normale. te publiku. Se unë Nuk më intereson, mos i thosh mos i thosh në live, mos i nxjerrësh Po e them, se s'kam problem të me tyja, të flas. mos i nxjerrësh problem të tyja të familjes tënde në live. Ty ç'të Mos duhet ty? Mirë, ty ç'të duhet? pse Që i prekesh përmend? pastaj? Pastaj pse prekesh? Pse duhet mi përmenësh ti pra? Pse duhet mi përmenësh Nuk më ti? intereson, mos t'i thosh edhe ti në live. Pse duhet mi përmenësh, mor ti? Kam thonë kapu me mu, kapu me mua, mu personalisht. Pse? Kur më thu, të kur më dalësh thu ti, i mydhe kalamajt ke banjo? I E mydhe më kalamajt? Kastile të prek ty. A thuhet kjo Kastile. fjale? Qa jam Kastile unë, të kam Hitler jam unë? Te qeshur. Qa jam unë, Hitler jam unë? Barbon, Te kam mbyll ndonjëherë qeshur. fëmijët në banjo unë? Kriminal muti, mund një gjën e një në asistent social të thot, kjo mbyll ka fëmijët në banjo, marrin kalamajt për ty, o ropshim. O ropshim. Kam E, thënë mos më Suada, fëmijët. po të nisa ato video që të kanë nxirr në live, ke ofenduar çunin, ke qelluar çunin, ke Unë kam bërditur qellu çunin. Unë kam Video, qellu çunin, ja. Matia. Matia, Ka mbyllësh kjo ma live. ki qato jote. Jo te mua, nuk më intereson Unë mua, kam fëmijët e ty. qellu fëmin Prit tim. pak, prit pak. Senti, senti, ti ho mai picchiato io te, Mattia? Dimmi, una volta ti ho mai picchiato? Mai, mai do me thonë kur. Unë s'kam grejt kur, kur. Edhe po them unë, nuk më Dorë intereson të mua, nuk më intereson fëmijët e ty janë. Te ben live edhe po Do të bërde. spital mu. Te pse ben live kur është live? O, mor ti, or ti po thu që u rrah fëmijët, mor ti. A një gjë që të thonë? Në video i pash unë, në video. Qa i pash. video, mor ti, qa video po thure? Janë, a nuk i ke parë videot, e? Mirë. Ke video ku u rrah kalamajt? Unë do isha në burg, po që ka i video ku E, u rrah jo kalamajt. video, ishte, e kam, kishte një zhurmë si shpull më ishte. Nuk e di, po më vjen me vra vetën. Nuk e di. Unë pas Ti kam jesh rrah kalamajt. jesh në live kur e ke Po kam hapur rrah kalamajt, atëherë ma thirr policin edhe hajde në fusim në burg. Me ty Po jam kam unë, rrah në herë kalamajt e mi. O shpirt, me ty jam unë. Nuk e kam thënë unë, nuk them unë ke raf, por eti, Me nënë që. po rafe cunin. Mirë, në video i pash. Qa video, Marti? Të jesh Është video ku kujdes, rrah djalin tim? kujdes, të jesh kujdes kur hap live-in. Mirë, mirë. Kujdes për çfarë? Që nuk të don të gjithë bota. Nuk më Hadisha. duan bota mu, jo, më duan edhe s'më duan. Unë kam rrah fëmin tim, fëmia im po thot jo këtu. Ti Të po thosh besoj. unë kam rrah. Të besoj. Që të më beson atëherë për çfarë thu këtë fjalë? E pash te një video, do ta nis në Nuk e privat, kam se kam rrah fëmin. E ishte gjuajtu. Mattia, per favore, mi puoi dire se ti ho mai picchiato? Per favore. Mai! Loro dicono che io ti ho picchiato a te. Ma non è vero. E a te, Sofia, io ti ho mai picchiato in vita tua? No, Qualche volta ti ho mai menato? Ti ho mai picchiato? No. Më hakaren, pra. Qifsha ropt. Ishte, kam gjuajtur atë shpullëm, të them të vërtetën, te një video. Do ta nis në privat, do ta shohësh, do ta dëgjosh. Jo do ta shohësh, nuk shikohesh ti edhe fëmia. Kam punë shpullë. Kështu i dëgjoj. Nuk e di. Do ta nis unë live. Jam. Ti grande, ti je me vërtet, ti jo manjak, po ti e ke kalu manjakun, ti për lek, Je në gjendje të degradosh një familje, të degjenerosh një familje. E vazhdo pak, vazhdo pak. Nuk kam rraf ndonjëherë fëmin tim, se unë, mu vetë nona ime kam thonë gjithmonë jam rrit me dhunë. Unë t'i ngrej dorë, a e pyta fëmin tim tani? A e pyta fëmin tim? Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Është me vërtet i degjenerum. Ευχαριστώ την Kjo është me vërtet i degjenerum për Zotin. E unë që i bërtas, po, dihet që do i bërtas. E, se fëmijët e mi rritën tu po komendojnë, tu po komendojnë Këto rritën 24 orë me njëri tjetrin. Tu komendojnë që je është bërë mem. Ate po që pash unë, ate të them edhe Ma unë. qa, ma qa, ma qa, thuj. Po qoj. Mor ti, është meme, unë kam pa një meme ku unë i bërtita, faleminderit o Konstantino, i bërtita djalit se po u rrifte me gocën ke pishina. E i thash djalit, i sha dhe të shoh dhe i erë që rref gocën, ma e men që do të bëj. Kështu i kam thonë. Me ke polozje, me ke polozje, me ke polozje. Ku dio me ke polozje, o digjon? Aq, Polozje- kam qenë live. Me Melisën Jo, nuk. të ngri unë dorë ke fëmija ime. E ka parë edhe unë, e ka parë edhe unë, po komendoni këtu. Nuk e kam parë vetëm unë. Mattia, puoi venire per favore un attimo, ti prego. Devi venire perché qua dicono cose veramente brutte. Basta! Dicono che io ti picchio. Ma basta, abbiamo detto no punto! Ma dicono che ti picchio. Ma lascia stare, non ascoltare! Sot Me che fëmija polos- me si gjë, të bëjnë të karat. Një video është me Kitchen, një me Melisën, një me Ramon. Që po bërtisjet e çunit e goca. Po, e bërtas po, normal, e bërtas për ditë, për ditë e bërtas. Për Unë ditë. po të them, nuk po Mund them. ma qoni këtu i qik të video në, mund ma qoni qik video në, se unë kam telefon. Kam telefon tjetër, ma qoni qik video ku unë rraf djalin tim. Ma thoni qik, ku është? Dëgjohet një shpull, po them. Po, pederast, po, në gjotë, pidhi jo në gjotë, piçka jote në gjotë. Torbo, torbo, Ajo kurë, në gjotë. torbo. Ajo në gjotë pederast. Të besh, diçka tjetër nuk di të besh. Edhe me torbo. dash, edhe me dash me rraf min tim, jam nëna vet. Ne, Qa problemi jo ke? në Po, live, se unë të s'kam jesh gjujt. kujdes. Të Po, i jesh ka kujdes. Po si kam gjujt në herë fëmijëve të mi, unë o pederast, po më dhe gojen, më dhe reagohen. Të Ike, mësosh moj, ti më rrit ike. ku kam rraf në herë fëmijët e mi unë ra. Je, kre Nuk po them për fëmijët unë, të jesh kujdes. Të jesh kujdes, të Mos më vraf thuj ti Zoti kujdes ty. mu e, mos më thuj ti kujdes mu e, mos më thuj. Mos më thuj, si kam grejt në herë dorë fëmijëve të mi unë, o kriminela. Po them o kurve Ka për dal live. meme, qa meme është? Ma qoni, ma qoni qik meme, ma qoni, ma qeni. Do jap E. llogari për fëmijëve të mi, për fëmijët e mi. Do dëgjosh i do thosh ato që thë budalliqe. Ma qoni, ma qoni qik meme. Po të Mirë, them, fëmija ime thot nuk e kam rraf na herë. Tashi të ku është beson, kush nuk më intereson, nuk Rren ti, është a rren fëmija fëmija im. im? Nuk është fëmija ime, po të them, nuk më intereson. Po të them, kujdes në live, atë po të them. Më thuni, më thuni, më thuni. Klasikari mua që ben ti. Suada do të rafi çunit. Suada do të rafi çunin. Ja ku që e ka video. Ja. Ja. Ta shoh ku e rafu një herë çunin. Kush më ndalon me dhoni shku fëmijës tim? Ja, ja, ja qirop. Hajde. Gojni me se ju shirop dhe juve. Thash, kush më ndalon me i dhon një shpull çunit tim? Kush më ndalon, thash. Pse? Se mund t'japi i shpull fëmijës tim? S'mund të jap? Është kuj gjekundi që nuk mund t'i jepet i shpull fëmijës? Po, nuk Po ja jap edhe shkelë te. Kur është gomar? Ja jap kur është për dhonë, normale. Jo, nuk është ajo video. Ti s'është në burg nëna. Është e i tjetër, Suada i bërtet fëmijëve në live. Ku është? Unë si Ku po e rraf fëmijën këtu? Po çe ke nona ime? Nona ime është budallaqe. Ku po e rraf? Psikopate. Me Ku po e rraf? Ku po e rraf? Ta, më sta. Ku po e rraf fëmijët? Ej, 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 sa ka la mattina? Ma sei fatto? Ma sei fatto? I bërtit ta fëmijëve se po u zishen. Veni pa të combina. I bërtita fëmijëve, ja, se po u zishen. Tu, tu më komentoni kesh tjetër. Te lo giuro, vedi cosa ti faccio. Vedi. Ja, Non l'ho toccata, vedi a piangere allora, vedi a piangere. shife. Nuk më intereson. Ku është video, ku është? Ku është? Ku është? Ku është Dajaku këtu? Ku është? Mattia, seriamente, veramente. Oh, Costantino Valente, seriamente, hai mai avuto problemi con la mamma tu, per favore? Perché qua veramente c'è qualcosa di grave. Te lo giuro, hai mai avuto problemi con me che ti ho picchiato? No, punto. No. Mos më kërkoni më llogarin me fëmijët e mi, okay? Doni Me ki- llogari, shkoni më denonconi. Ishe në live flasin me fëmijët, Kitchen. Me policat. Ishe në live me Kitchen, po Ishe më të thonë dalë, nuk këtu. ka me me tjetër, nuk ka. Me Kitchen, po më thonë Ikni këtu. mërë, ikni mërë se s'kam rraf në herë fëmijën tim, në jetën time, ja. Vdekshe, sha më vrafti madhi zot me pata rraf në herë. Faleminderit. O Konstantino, Alena, kush është këtu? Y, zot e madh. Nuk e di. Mirë, tash mund t'i lesh fëmijët e mi? Okej, mund t'i lesh kalamajt e mi? Po ke naj, naj dyshime që unë rraf fëmijët e mi, më denonco, mirë? Hajde se në Greqi jam, hajde ma sillni policin këtu. Unë jam the Suites of Santorini, është hoteli ime. Hajde, një kush të doj, e sqarojemi. Me këtë të dushti. Me policia, me avokat, me këtë dushti. Fëmijët e mi kanë gojë vetë për me fol, flasin vetë. Okej? Në rregull. Në rregull.